Do të kemi tani një tjetër komunikim në fakt pas atit djeshmit me ambasadoren tonë në Romë, cilën e përshëndes. Çka ka ndodhur që për atëherë? Po, nga dje kur në fakt thënë që nuk kishim të dhëna dhe informacione për shqiptarët e lënduar, po jemi për para faktit që posa me dy viktimë, dy jetë të humbura. Identifikuara si pari nga familjarët, por dhe të konfirmuara nga autoritetet italiane. Sot, patarën të kontaktoj telefonikisht me familjarët për të shprehur ngushëllimet dhe gatishmërinë për t'u qenë pranë, për t'i asistuar në nevojat dhe kërkesat që ata do të mund të paraqesin. Sipas rastit për çdo njërën nga familje. Në kaq ka shqiptar të plagosur ose të lënduar? Në për spitalet e qytetit të Gjenovës nuk kemi shqiptar të lënduar. Gjë që është e mirë, është një lajmë i mirë. Shpresojmë të mos kemi ndodhira të tjera të këqija, të themi. Në kaq si do t'ju vjet në ndihmë familjarëve të viktimave shqiptare? Ende jemi duke pritur nevojat që ata do të paraqesin. Pra në të dy familjeve në këtë moment në Gjenova është konsulli i nderit atje në Gjenova dhe diplomat nga konsulata jone përgjithme e Milanos. Do të shikohem si pas rastit kërkesat që do të paraqesin familjarët dhe do të veprohet në përputhje. Natyrisht, respektuar protokollin situatës dhe me kohën që do të përcaktohet në vijim. E që ndërka që cili është reagimi i politikës italiane, por edhe i opinionit publik në tërësi, çfarë impakti ka sjell kjo ngjarje në Itali? Ngjarja ishte një tragjedi e fortë e rëndë që ka tronditur më së pari njerëzit, ndjenjat. Gjenova, por gjithë Italia është në një moment të lënduar emocional. Të gjithë kanë shprehur një solidaritet të madh me pushtetin e rajonit, por edhe me familjet e të lënduarve. Madje dhe ne kemi marrë ngushëllimet nga autoritetet e qytetit të Gjenovës, nga kryetari bashkisë i Gjenovës, nga prefekti i Gjenovës, pra në një moment vuajtje në përbashkët edhe shpatullat në njëri tjetrit janë të afërta për të mbajtur këtë dhimbje. Për atë ka të bëjmë me politikën, është një moment tjetër, në këtë moment është përbëllimi i situatës dhe të themi të qëni pranë familjeve në këtë moment vuajtje. Zëra Bitri, të falenderoj edhe për këtë komunikim. Faleminderit ju.